Doja presidente, ashin në një progres në dialog. Më lini s'pare të sem që jam shumë e lumtur që gjendem në Tiranë në një samit që do të thoja. Është një sipërmarrje shumë e rëndësishme e qoftë nga Ballkani Perëndimor, ashtu edhe nga Bashkimi Evropian, kështu që shpresoj vërtet që konkluzionet dhe deklaratat do të shfaqin këtë përbashkësi të Bashkimit Evropian drejt një procesi të përshpejtuar për Ballkanin Perëndimor. Në këtë kohë, jam këtu si udhëheqësja e vendit më pro-europian që ekziston, dhe në këtë kuptim ne kemi treguar këtë përkushtim ndaj Bashkimit Evropian në vlerave të BE-s në çdo në veprim që kemi ndërmarrë, sidomos kur vjen fjala tek 100% harmonizim me BE-n për çdo politikë të jashtme me vendim të sigurisë. Jemi harmonizuar me sanksionet kundër Rusisë, si edhe në refuzimin e çdo influence maligne faktorësh të tillë si Rusia dhe Kina. Në ditën e kohë sidoqoftë, na duhet që BE-ja të lëviz nga fjalët në vepra, sidomos kur bëhet fjalë për liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës, por siç e dini dhe siç do deklaroj sot, edhe përballë të gjithë kufijve të BE-s, Kosova do të paraqesë aplikimin për anëtarësim në BE në fund të këtij viti dhe shpresojmë fort për mbështetjen e plotë të anëtarëve të Bashkimit Evropian për të ardhur pyetjes suaj. Ky është një takim midis BE-s dhe Ballkanit Perëndimor. Nuk është vendi për dialog apo negociata midis Kosovës dhe Serbisë, e dini, siç e dini, është proces më vete, që sërish lehtësohet nga Bashkimi Evropian dhe Brukseli, por është një proces që ne besojmë duhet përqendrohet njohja e ndërsjellë dhe në ditën kohë të mbrojë të ruaj integritetin territorial, suverenitetin e Kosovës, karakterin e saj unitar, si edhe sistemin e saj kushtetues. Faleminderit. Në kohë, ajo që ka ndodhur është si Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria kanë ecur përpara me çelën e bisedimeve për anëtarësim dhe po kështu ka pasur një vendim të ambasadorëve të BE-s, vendim 1-0 për të mbështetur plotësisht liberalizimin e vizave për Kosovën, që ne shpresojmë, besojmë, do të bëjmë thirrje të gjithë udhëheqësve sot të votojnë në favor në konkluzionet e 15 dhjetorit në takimin e Këshillit. Dhe mendoj se do të jetë një hap jashtëzakonshëm përpara për të përçuar një sinjal të qartë të Ballkanit Perëndimor që vlen në qoftë se je krah vlerave të BE, sepse ndonjëherë më duhet të pranoj ka mesazhe të paqarta që dërgohen, sepse nga njëra anë ke vende që janë harmonizuara plotësisht me Bashkimin Evropian dhe nga ana tjetër ke vende që janë harmonizuara plotësisht me Putinin, nuk duhen trajtuar njësoj. Pra, ose je krah Ukrainës ose krah Rusisë dhe kjo duhet të vlej. Marrja e sanksioneve kundër Rusisë ose jo duhet të vlej dhe ky është sinjali që BE-ja duhet dërgoj në shumë të qartë vendeve Ballkanit Perëndimor, sepse qëndrosh në krahun e durt të historisë sot është më pak ta që duhet pritur prej nesh. Për fat të keq, Vučići është vazhdimësi e një mendësie që ka ekzistuar në vitet 90 në Serbi dhe është saktësisht kjo mendësi që çoi në luftën në shkatërrim në vrasjen e 150.000 civilëve. Është një mendësi që duhet hedhur poshtë nga të gjithë. Le të presim që siguria të kryej punën e saj. Ajo çfarë po tregon Kosova këto ditë është e kundër të asaj çfarë tregon Vučići, po shtrik dorën e bashkëpunimit. Edhe pse ata kur nuk kanë kërkuar të falur për krimet që kanë kryer dhe besojmë fort se dialogu që udhëhiqet nga Bashkimi Evropian dhe mbështetet plotësisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës është e vetë një mënyrë për të ecur përpara drejt arritjes një marrëveshjeje përfundimtare të përqendruar te njohja e ndërsjellë. Faleminderit të gjithë.